Turqia paralajmëroi se sulmet e Izraelit në Liban rrezikojnë të shtyjnë lindjen e mesme më thellë në kaos. Sulmet e Izraelit në Liban shënojnë një fazë të re në përpjekjet e tij për të futur të gjithë rajonin në kaos, tha Ministria e Jashtme e Turqisë në një deklaratë përshtyp. Turqia një kritike e zëshme ofensivës së Izraelit në Gaza që u nxit nga sulmi i Hamasit, i bëri thirrje ndërkohë komunitetit ndërkombëtar që të ndërhy. Është thelbësore që të gjitha institucionet përgjegjëse të ruajnë paqen dhe sigurinë, veçanërisht Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, por edhe komuniteti ndërkombëtar, që duhet të ndërmarr masat e nevojshme pa vonesa, tha Ministria e Punëve të Jashtme të Turqisë. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan pritet t'i adresohet Asamblesë Përgjithshme të OKB-s gjatë ditës dhe fjalimi i tij do të fokusohet në luftën në Gaza. Të hënën gjatë një takimi në New York, Erdogan i tha kryeprokurorit të gjykatës ndërkombëtare penale Karim Khan se Izraeli duhet të mbahet përgjegjës për krimet e tij, thuhet në njoftimin e presidencës turke. Në maj, Karim Khan kishte kërkuar nga gjykata që të lëshonte flet arreste për kryeministrin e Izraelit Benjamin Netanyahu dhe ministrin izraelit të mbrojtjes Yoav Gallant lidhur me krimet e supozuara të luftës dhe krimet kundër njerëzimit në Gaza.